Po, apo s'kan qef të vinë shohin çik femër aty se vdesin këto. Normal më shok, unë s'kërkoj lek, unë vetëm kaloj bukur këtu me njerëz. Po normal që do më shohin, mu do shohin to, to kanë mene me lyp o vlla gjithë ditën. Apo jo. Tamam. Po ta shet shtëpi me 100 një vlla. Tek pull. Si ja, pa mërzi, a kishin e pjetë që ku ke dalë tani? Por A jem po jo, lidhje ose po mos kam jem qip lidhje? lidhur në vas, unë dje dola, po tash jam tu prit me marrë, ta kupton se të dje dola. Po goca ju bëj thirrje që jeni në Itali, sidomos afër zonës Jo, jo. Shkunje, se Alisia është një ky, se me qenë të qinit virgjër. A kupton kur? Se u skuq. A kupton, shkoni një një kënaqësi, a kupton se ka 6 muaj pa bë gjë. Alisa Kërsin është tani ky sikur dole unë, vetëm me shit doja. Mera vazhdo të klanin, të klanin çik batarit, po unë se ti s'po më lejnë rob. U vetëm pill tu. O Spanja, ku jeti o vlla, ma ço dhe i lute. Je, me thon drejt. Me thon drejtën, drejt kem ka ik zari, më ka shku lampa kështu, po më lëviz shigjeta. Po më rob shtëpi kur kam dalë vetëm të ushi o shoku. E myta anglezën e fute Erikës, shi shqiptara ne, shi ne, shi ne. Ka shku vetëm shime më është menja. Oh, po. Ka alla, vaj ka në burgu është i keq o shok. Po ti 6 muaj s'ke po shumë, po kisha 5 vjet o vlla. 5 vjet Po kisha mrena? Po 5 vjet e 4 në Shqipëri, e një vit në Francë, në Shqipëri, 4 në Francë, e një në Shqipëri, 5.